4 orë. Tani, thënë këtë, për herë të parë në këtë vend, jo vetëm po çohet një ish president, një ish kryeministër në arrest pa asnjë akuzë. Por nga ana tjetër po dënohet një lider politik për shkak se ka mbajtur premtimet e programit të tij elektoral me cilin ka ardhur në pushtet. Zoti Berisha në vitin 2005 e ka patur një nga pikat e tij kryesore kthimin e pronave dhe kompensimin e familjeve pronare dhe i binte që në këtë rast i binte që ose dhëndrin e tij ta përjashtonte nga akti trashëgimisë familjare që i takon ose ta linte pa punë. Pa i hyrë këtyre detajeve, mbetemi ke thelbi i çështjes. Një nga shkeljet e vetme që në ato 200 e sa faqe ka gjetur spaku në këtë rast, është ndryshimi i destinacionit të trualit nga trual sportiv, nga teren sportiv në teren ndërtimi. Por këtë vendim nuk e ka marrë Zoti Berisha. Po. Këtë vendim e ka marrë kryetari i atërshëm i bashkisë, se për koincidencë unë edhe kam dokumentin me vete, Edi Rama, i cili në këtë shkresë, nëse e shini, është firma Edi Ramës, në pikën J të saj, është dhe pikërisht vendimi për rrugën Procina Plagu dhe rruga dhe rruga e planit rregullues nga zona sportive, nëse ka mundësi që urdhroni në zonë ndërtimi. Tani ky vendim është vendimi. Është në dosjen prej 200 faqesh? Tashti. Domethënë ose mënyra se si është trajtuar aty. Për kuriozitet që ta dëgjoj edhe shikuesi që na ndjek. Ky dokument është një dokument zyrtar i Edi Ramës, si kryetari i Bashkisë Tiranë, por mbi gjitha kryetar i Këshillit Rregullim Territorit për Tiranën. Është administruar si provë në dosje, nuk përmendet 3 herë përmendet kryetari i bashkisë atërshëm dhe vendimi i vitit 2006 pa. Dhe kanë frikë të përmendin emrin Edi Ramës. Ndërkohë, Zoti Berisha që ka qenë në cilësinë e kryetarit Këshillit Kombëtar të Rregullimit të Territorit, vetëm ka aprovuar e ka kaluar neshë këtë vendim. Është me firmën dhe e Edi Ramës. Me emër dhe sot po arrestohet. Ndërkohë Edi Rama ka me firmën e vet me vul dhe nuk ka guximin prokuroria të posaçme ti përmend emrin. Një vendim që ka firmën e Edi Ramës. Atëherë kryetar bashkie, është i vitit 2006 dhe nuk përmendet në dokument, nuk përmendet emri i kryetarit bashkisë. Dhe është e çuditshme në të treja herët që përmendet rastin fjalë, përmendet fillimisht vendimi i kryetarit bashkisë me titull funksionari dhe fjalia pasardhëse është vendimi i Sali Berishës, kryetari KRTRSH-s. A thua se personi që ka qenë kryetar bashkie nuk ka emër. Në këtë moment, çdo qytetar i normal i lind dyshimi që këtu ketë bësh me një drejtësi të dy fishë dhe me një dopjo standard.